Nice and easy. It's gonna be so easy for us to fall in love. Ah. Hey baby, what's your hurry? All right. Relax and take it slowly. We're gonna fall in love. Of course, my darling. Rehatin, kom. Unë sigurisht nuk jam Catherine Zeta-Jones, as Beneti nuk është Richard Gere, nuk jemi në Chicago, por jemi në Prishtinë, në Teatrin Kombëtar. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, zonja edhe zotri, dhe mirë se erdhët në Zhurma Show 2004.